Shikues të respektuar, vazhdojmë tutje me kontaktin e drejt për drejt. Sonte kam planin ta kem në studio drejt për drejt, pra kryetarin e komunës së Prizrenit, zotin Mytaj Raskuka, me cilin do të flasim për gjitha zhvillimet që po ndodhin në kuvendin komunal të Prizrenit, si dhe do të japim përqendrim të veçantë turizmit në përgjithësi dhe mandatit katërvjeçar të zotit Raskuka në pushtetin lokal të Prizrenit. Zoti Raskuka, është kënaqësi të kemi sonte në kontakt. Faleminderit për thirrjen. Mbrëmje të gjithë të shikuesve sonë. Faleminderit shumë. Po fillojmë me njerë me që tashme keni marë mandatin dhe është akoma fillimi për të diskutuar për planë dhe prioritetet, gjithsesi ju keni të planifikuara gjithë të cilat edhe i keni thënë edhe gjatë fushatës para zgjedhore, por çfarë duhet të ndryshohet me urgjensë në Prizren? Po, në Prizren faktikisht ndryshimet kanë fillu veçma, si për shembull, tani ka ma shumë përgjithsi për punë që bën komunë. Domethënë, ne masi që analizojmë gjendjen, jemi duke shikuar të gjitha dokumentet të cilët janë në komunë. Për me shikuar se si shkojmë tutje, i kemi 43 zotime të cilët do të mundohemi me arrit në 4 vitet e ardhshme. Por tash për shembull rasti konkret javën e kaluar unë ende nuk kisha të drejtën me nënshkru vendime të ndryshme, por ndodhi një si për shembull një rast ku faktikisht një ndërtesë e cila është në trashëgimin kulturore, ose e mbrojtur nga Ministria e Kulturës dhe Sportit, u shkatrua. Me njëherë kërkova përgjithësi nga inspektorati dhe kërkova nga prokuroria që të fillojnë hetimet. Qartë. Dhe për herë të parë, domethënë në një periudhë shumë të gjatë kohore, prokuroria ka nisur hetimet dhe ka ngritur padinë ndaj personave përgjithës. Në të njëjtin kohë, personat që punojnë në inspektorat më lanë në raportin, jemi duke analizuar gjendjen, nëse ka nevojë do të marrim edhe masa tjera në lidhur me këtë rast. Pra si tash derisa në të kaluarën për shumë gjëra të ndryshme, përgjithësia hillej nga një anë në anën tjetër dhe nuk ka pas veprim. Javën e kaluar si tash edhe pse nuk kemi pas kompetencat e plota deri të premten kur e lash vetimin, fillun, domethënë këto ata që po bëjnë dëm të japin përgjegjësi para organeve të drejtësisë. E qartë. Unë i lajmërova dhe shikuesit, sidomos shikuesit nga Prizreni, dëshirojnë të dinë se cilat do të jenë gjërat që do t'i ndërmerrni në vitin 2018. E dim që të gjithë se Prizreni si qytet dhe rrethina e tij mund të konsiderohet si qyteti me pasuri më të madh trashëgimor të trashëgimisë natyrore dhe asaj kulturore historike në rajonin e Ballkanit. Përmes monumenteve, për shembull, siç është Kalaja, është Hamami, është Xhamia Sinan Pashës, mos i harrojmë edhe dy kishat ortodokse dhe kishës katolike që janë të gjitha në një diametër shumë të ngushtë në Prizren, të gjitha në qendër. Ka dhe objekte tjera gjithsesi, por Prizreni ngërthen në vetë histori të shumta. Cila është çësia juaj që do t'i jepni turizmit në Prizren? Njëra ndër prioritetet e mia gjatë fushatës ka qenë edhe zhvillimi i turizmit, nga se Prizreni, nëse shikojmë se si mund të kemi zhvillim ekonomik edhe punësim, njëra nga fushat është edhe turizmi. Në aspektin e turizmit ne kemi disa pikat që kanë qenë drejt për drejt zotimet që nuk varen nga buxhetet e mëlloja kështu më radhë dhe mund të bëhen me buxhetin komunal. Si për shembull, njëra prej pikave është zhvillimi i hartave turistike për qytetin e Prizrenit, që 18 vite nuk kemi pas një hartë turistike kur vinë vizitorë të huaj me ditë se cilat janë ato atraksionet të cilat ata mund të vizitojnë brenda qytetit, po edhe në rrethinën e Prizrenit, në komunën e Prizrenit. Ajo do të bëhet brenda 6 muajve të arshëm. Pastaj do të kemi hartë zyre të posaçme? Kemi informacionit? Faktikisht është zyre informacionit afër lidhjes së Prizrenit, janë edhe një te beledia aty. Por këto, domethënë ndërtesa e beledijes që është afër kjo. Por ato nuk kanë funksionuar si duhet. Tash tutje do të funksionojnë nga se po ashtu edhe nuk kanë pas materiale, si thash. Domethënë 18 vite Prizreni nuk ka pas hartë turistike, domethënë e cila tregon si për shembull cilat janë monumentet historike që duhet të vizitohen në qendër të qytetit, në rrethin e Prizrenit cilat janë ato vendet që mund të kalojnë, kohën ose restoranet që duhet të vizitohen ose vendet tjera të turistike që janë në Prizren. Kjo do të bëhet si tash mbrenda periudhës 6 muajore, pastaj do të kemi hartën ose kalendarin kulturor, e cila do të paraqet të gjitha ngjarjet kulturore që ndodhin në Prizren prej janarit deri në dhjetor. Ato do të fillojnë menjëherë në muajin janar, të shikojmë me të gjitha organizatat e shoqërisë civile dhe me rrjetin e organizatave të kulturës,
ose rrohun, të shikojmë domthonë cilat janë ngjarjet kulturore, sportive dhe ngjarjet tjera festive që të ndodhin në Prizren dhe të paraqesim ato në websajtin e komunës, po edhe në ndonjë website të cili do të jetë apo stafat. Do të qëndroni pas do të thotë. Hmm? Do të qëndroni pas. Po po, normal. Janë edhe, si për shembull, pastaj kemi posa shënjëzimi i monumenteve në rrugët e Prizrenit. Domthonë në shumë monumente nuk ekziston asnjë pllakë e cila tregon si për shembull kur është ndërtuar, pse është ajo objekt me rëndësi, historiatën e objektit e kështu me radhë, ato duhet të paraqiten në çdo, si për shembull afër çdo xhamie dhe çdo kishe, duhet të jetë edhe një histori e shkurt e atij monumenti e cila tregon domthonë këto. Pastaj e kemi ndryshimin e të gjitha objekteve të trashëgimisë kulturore që janë shumë e rëndësi. Domthonë këto janë sende të vogla. Po si projekt vogla por mungojnë zotë jashtë mungojnë po. Ka edhe shumë gjëra të tjera që faktikisht ne do të bëjmë, si për shembull është edhe fasadimi i ndoshta jo 2018-ën, po 2019-ën, në të gjitha objekteve të cilat janë brenda qendrës historike të Prizrenit. Domethënë brenda rrethit të Unazor, e cila e ka edhe nën kalaja e kështu. Janë shumë objekte që janë ndërtuar edhe kanë mbetë me ato tullat kuqe, edhe është një pamje e shëmtuar. Ato duhet të rregullohen sipas domethënë pamjes arkitektonike të Prizrenit, edhe të fasadohen në bashkëpunim me pronart, po edhe në raste të caktuara, domethënë së bashku me një grup i cili do të jetë grupi për regjenerim urban, i cili do të përbohet prej arkitektëve dhe prej ndërtimtarëve. Pra, domethënë këto ishin në aspektin e asaj të mbrojtjes së trashëgimisë kulturore, duke lidhur ato me turizmin. Por apostavat, domthonë ose drejt për drejt një projekt i cili ka të bëjë me turizmin është zhvillimi i turizmit rural dhe malor, ku ne një nga projektet kryesore e kemi rregullimin e disa fshatrave që janë tashmë të boshatisura. Le ato të kthehen si për shembull si fshati Lez, Kushnini, dhe disa fshatra të tjera që do të identifikohen në projekt. Ka në Nakshec. Edhe në Nashëci është, po aty është për shembull është ajo pushimorja e cila ka qenë është përdorur shumë më herët nga nxënësit e të gjitha shkollave fillore në Kosovë. Do ta funksionalizoni edhe pushimorën? Faktikisht pushimorja është momentalisht nën te Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Po, më falni, jo. Tek Ministria e kësaj për sociale, propunësim dhe Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Mirëqenies Sociale, po. Tek Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, dhe ne do të kërkojmë nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale që ta transferoj komunës së Prizrenit atë vend, nga se ajo nuk po përdoret, edhe masi nuk po përdoret, është duke u shkatruar vetvetiu, domethënë shumë pak është vend në funksion. Një vend i jashtëzakonshëm. Po, por gjithatë nëse dojnë ta vizitojnë të ardhmen për pishin, ka pishin, ka teren futbolli, ka teren basketbolli, mund të krijon terenet e tenisit, domethënë hapësira ose ambienti për rreth është shumë i bukur, edhe është mëkat që nuk është u përdor, edhe është duke u shkatru për shkak të mos përdorimit. Edhe ne, domethënë ndër kërkesat e para që do të bëjmë vitin e ardhshëm është transferi i saj komunës, se është brenda territorit të komunës Prizrenit. Komuna e Prizrenit ka investuar në të kaluarën aty, edhe nuk ka kurfat qasje në këtë ndërtesë. Edhe këtu mendoj që mundet më zhvillu prapë një turizm i cili është i lirë për shkollat fillore dhe të mesme të Kosovës, ku prindrit mund t'i dërgojnë fëmijët e tyre në, domethënë, kurse të ndryshme të sporteve për periudha të caktuara kohore brenda vitit. Por të isha tek projekti tjetër që thash, projekti për zhvillimin e turizmit malor dhe rural, ku mendoj që kjo do të bazohet në një, domethënë, financim nga jashtë. Ne kemi projektin gati, do të aplikojmë në disa fondet që janë ndërkombëtare për këtë çështje. Po ideja kryesore është këtu që ato ndërtesat e vjetër, domethënë fshatrat që janë tashmë të boshatisura, të kthejmë në fshatra ku do të ketë pansione dhe hotele të vogla, të cilët do të jenë të bazuara në komunitet, pra njerëzit aty që kanë jetuar më parë do të domethënë të krijojnë këto hapësira së bashku me bashkëfinancim nga jashtë, dhe ku komuna është si më thonë, ose një zyre e komunës, do të jetë ajo që do të validoj kualitetin e shërbimeve aty dhe pastaj
së bashku me sektorin privat, do të mundohemi që të revitalizojmë këto fshatra. Këtu kemi edhe dy gjëra që do të kemi, domethënë lidhur me turizmin, është brendimi i qytetit të Prizrenit si qytet turistik dhe domethënë një qytet i cili është, si më thonë, me vlera të larta të trashëgimisë kulturore dhe paraqitja e Prizrenit nëpër panajire turistike në vende të ndryshme të Evropës, po edhe më larg, ku lidhja me operator turistik do të kishë bërë që Prizreni mos ketë vetëm turist ditor, ashtu që momentin. Këtë desha t'ju pyes, a keni një strategji për zhvillimin e kësaj pjese, të një turizmi të qëndrushëm, sepse njerëzit vinë vetëm një ditë gjatë ditës, vizitojnë 3-4 monumente, pinë një kafe në Shadervan dhe kjo është atraksioni kryesor. Zotja Skuka, pa tjetër duhet të arsyetojmë edhe parashikuesve, jo pa pritë mas po flasim sonte për turizmin në Prizren, pëse është një prej qendrave kryesore, nuk e thamë, jo vetëm në Kosovë, po edhe në Balkan, si qendrë turistike dhe me vlera historike dhe me vlera natyrore, kulturore, dhe zhvillimi ekonomik është pjesa kryesore që intereson qytetarit. Dhe mendoj që turizmi do t'i ndikoj ekskluzivisht zhvillimit ekonomik në Prizren, si do t'a ndryshoni këtë qasjen e qëndrushmërisë të turizmit? Nga i ditor në disa dit. Edhe pse kemi disa periuda gjatë vitit ku... Gjatë dokufestit, për shambull. Gjatë disa festivale ku ndonin qytet. Do të ashme ekskluzivisht për dokufestin, mos ma përfshin ju lutëm në deklaratën në vazhdim. Atër, si tash, shumë turist që vinë të huaj, s'po flasim për turist të vendorës e të Shqipnis ose të Macedonis, të si të vinë, dëmëndon për të vizituar lidhjen e Prizrenit edhe monumentet tjera dhe pasaj këthejnë gjatë në mbromje. Po edhe shumë turist ndërkomtar që vinë në Prizren, vinë vetëm për 4-5 orë maksimum edhe pasaj vizitojnë qytetin edhe pasaj ndoshtë të hajnë buk dika në një restoran ose drejken apo darken edhe pasaj këthejnë në qytetet e tyre ose në hotelet e tyre në fajnë. Që zakonisht këto hotele po janë ose në Shkup, po ka edhe në Prishtin Qëpërin edhe në Pej. Ne që apodojmë me bëhë këtu është që se bashku me hotelier të Prizrenit të kryojmë një standart më të mirë të shërbimeve mbrenda qytetit, të mëllon edhe më shumë, të mëllon dhoma të fjetjes, faktikisht momentalisht numri i shtretërve në Prizren, është shumë i vogël lidhur me kërkesën, sidomos gjatë kohës kur ka shumë turistë, edhe standardet variojnë. Dhe më tonë, kemi hotelet që tojnë 4 yje, po japën shërbime shumë dopta, kemi hotelet që të janë ndoshta duken më dopta, po kanë pastërtin edhe standardet e shërbime shumë më të larta. Edhe këtu duhet bëtë standardizimi, ashtu që kur vjen një turist i huj, të di me siguri se që të pretë kur shkon në një hotel me rangjët më ndryshme. Më shkët zhgënime. Më shkët zhgënime. Por, këtu ideja kryesore është që Prizreni është qendër, faktikisht. Nga Prizreni Tirana vizitohet për 2 orë, Peja është 1 orë, Prishtina është 1 orë, Shkupi është 1 orë e gjysë, apo 2 maksimum. Edhe në atë aspekt, në vend se që të kemi turistët që të kalojnë kohën në Shkupi edhe vinë Prizreni për 1 orë, ne përmendojmë që kjo duhet të jetë kundër ta, duhet të krijojmë ambient që turistët që vinë në Kosovë, ose që vizitojnë Kosovën, Prizreni të kenë qendër edhe pastaj nga Prizreni të vizitojnë Durrësin, Shkodrën, Krujën, apo qytetet tjera të sitë kanë me i vizitu, edhe me i kalu, do më në natën në Prizren, me pas ma shumë fjetje, po edhe mrena Prizrenit me kryu pako aranjmanet turistike të sitë kanë bëjnë minimum 4-5 dit, nga se këto janë tash ma shumë ato gjatë vikendit që fillojnë premten, derit martën e kështu më rronë, ku ata nuk vim vetëm për qendrën historike të Prizrenit, po qendrën historike të Prizrenit është me rëndësi, mund të vizitojnë, po në të njëtin kohë edhe kalojnë kohë në, domethënë, në malet për rreth, prej Prevallës deri te Gurizi, janë shumë atraksionet të ndryshme, po e kemi edhe rajonin e Hasit, ku ka, domethënë, sidomos pjesa e Planes edhe Nën Pashtrik, aty ka, domethënë, mund të bëhen vizita të ndryshme ditore, hecje, edhe dëmëndon duhet të kryojmë aranjmane ku faktikisht ata kalojnë 3-4 dit me atraksionet të ndryshme të si t'i ofron komune e Prizrenit, jo vetëm qytet, po edhe rreth i Prizrenit. Kryetarë, sa do t'investoni në turizm? Po, në turizm momentarisht, bugjeti për vitin e arshëm është dikurat 1 milion, po unë mendoj që se janë projekte të ndryshme të si do t'bën, po unë mendoj që nuk është qështje e bugjetit kjo,
është më shumë çështje e se si e prezantojmë Prizrenin jashtë. Domethënë si bëj bashkëpunim po menaxhimi i punës. Edhe unë mendoj që këtu domethënë partneri jon kryesor janë sektori hotelier i Prizrenit, domethënë komuna do të ulet me përfaqësuesit e sektorit hotelier, do të krijojmë programe të përbashkëta dhe pastaj do të shikojmë se si ti plasojmë ato edhe se si ti shesin këto turistëve të huaj. Kosova ka filluar të jetë në hartën turistike, po këtu faktikisht Prizreni ka luajtur një rol shumë kyç se të paraqitet, domethënë të hinë atë hartën turistike, por tash çka duhet bëjmë që jo vetëm që Kosova të jetë hartë turistike, domethënë për vizitë, po të jetë edhe domethënë vend ku njerëzit kalojnë kohën edhe flejnë edhe domethënë kalojnë 4-5 ditë kualitative. Normal, pse është turizmi shumë e rëndësishme, pse në momentin që një turist vjen aty, do të konsumojë ushqim, do zhvillohet edhe bujqësia më shumë, do të kemi sektorin restoraneve, po domethënë do të blejnë diçka për me qenë vendet e tyre. Thjesht do të harxojnë. Po, do të harxojnë. Unë këtu mendoj se a keni të dhëna se sa ka të hyra nga turizmi në Prizren? Jo. Gjatë vitit nuk jo, keni. Numri i fjetjeve pa ta gjetë vetëm ato. Po edhe ajo po duket shumë e ulët. Domethënë mendoj që duhet punohet shumë këtu, harova të them. Vitin e ardhshëm të tjetër që mendojmë që duhet të bëjmë është analiza e potencialit të sektorit të turizmit në Prizren, që të shikojmë më së miri ti domethënë edhe këtë ide që paraqita këtu, se sa janë reale për me realizuar domethënë edhe si duhet të realizojmë ato. Domethënë analiza e potencialit turistik të Prizrenit është një nga pikat kyçe ose parat që do të fillojnë vitin e ardhshëm. A keni bashkëpunim në këtë çështje me Shqipërinë? Jo, ende nuk kemi, domethënë normal, tash unë jam premtë në lash betimin, sot ka qenë ditë pushimi, faktikisht kam pas dikurat 4 orë kur kam mujtë me bënë e vendim ose me fillu punën tamam si kryetari komunës. Po njëna për hapave të parë është edhe vizita në Tiranë, të cilën kemi bisedu me kryetarin e komunës së Tiranës, Erion Velijajn, dhe do të vizitojnë me sigurin janar, për me shiku çështjet e ndryshme të bashkëpunimit me atje. Po, kemi shumë vizitor gjatë, sidomos gjatë vikendeve nga Shqipëria. Sidomos nga Tirana. Po në të njëjtin kohë mendoj që Prizreni në aspektin e turizmit mund të bëj shumë punë edhe me Kuksin, me Tropojen, edhe me domethënë këto viset malore të Shqipërisë, ku faktikisht edhe bashkëpunimi jon me komunat veriore të Shqipërisë duhet të jetë pak më i lartë ose shumë më i lartë se sa që ka qenë në të kaluarën. Faktikisht nuk ka pas kurfar bashkëpunimi në këtë sektor. Mendoj që sektori i turizmit të rejnë është njëra nga pikat që duhet të kemi bashkëpunim me Shqipërinë. Edhe kjo do të jetë edhe njëra nga pikat që do të vazhdojmë punë. Këtar, po i futemi një çështje, një festival i cili jo vetëm Prizrenin që e futi në hartë botërore, po e futi gjithë Kosovën në hartë botërore. Shumë njerëz nuk e kanë njohur Kosovën se ku gjendet para se të filloj të realizoj Dokufesti, festivali i filmit të shkurtër dhe dokumentar, që është ekskluzivisht i Prizrenit. Më thoni si do të trajtoni si vjet. Gjatë fustatës para zgjedhore që i kishim asamblistët këtu, Artana Brashi, bartësi i listës asamblistëve të vetëvendosjes në Prizren, premtoi dhe e tha troq që do të dyfishohet buxheti për Dokufestin. A do të bëni këtë gjë si vjet? E kam fjalën për 2018. Po, si për shembull ne spari do të hajkim edhe do padrejtësi që janë bërë Dokufest. Domethënë, si për shembull komuna ose qeverisja e kaluar në komunën e Prizrenit, Dokufest ka kërkuar si për shembull qira për hapësirën publike, e cila nuk ka qenë në rregull. Domethënë, tash e dim që Dokufesti si për shembull ka përdorë shtratin e lumit lumbard për me kriju kineman mbi lum ose e ka paguar për këtë gjë? Po. Domethënë, si për shembull, qiraja për hapësira publike e pamundur. Komuna Menian, si për shembull, i ka dhënë 10.000 euro e pastaj i ka marrë mbrapa 5.000-6.000 euro për përdorim të hapësirave publike, që besoj që nuk ka qenë rregull. Domethënë, ju do ta eliminoni këtë gjë. Po, spari do të heqim këto qiran në hapësirën publike, se të gjitha organizatat jo qeveritare, si janë jo fitimprurëse, edhe punojnë për të mirën e qytetit, dhe faktikisht Dokufesti ka punuar shumë në këtë sferë, në këtë çështje, ka pas benefite shumë të mëdha Prizreni, edhe si thatë ju për me hyrë në hartën turistike, jo vetëm Prizrenin, por edhe Kosovën, të vendeve të ndryshme të botës, po në të njëjtin kohë, për shembull, Dokufesti
i ka paraqit edhe ato vlerat të Prizrenit që nga trashëgimia kulturore që i ka Prizreni, nga aspekti multietnik, nga bashkëtesa fetare që ne kemi në Prizren, edhe çështë të tjera. Çdo aspekt është mallështi koha. Po, edhe te diçi i dokufesit është mallështi. Po. Edhe në atë aspekt këto padrejtësi sipas do të jemi. Domethënë, e di që vitin e kaluar, për shembull, komuna ose kompania e cila merret me mbledhjen e mbeturinave e ko regjioni ka kërkuar nga Dokufesti 500 euro pagesë për 8 ditët kur ka qenë Dokufesti për qendrën, nga se kanë thënë që masi po vinë shumë turista po bëhet shumë bërlog, edhe prandaj në vend 5 euro që paguni si organizat, duhet të paguaj 500 euro për këtë periudhë se ju e keni shkaktuar këtë problem. Që sharake shumë. Po, që sharake shumë. Tash për shembull çka këto padrejtësi do të hiqim. Unë mendoj që i vynë një bashkëpunim i mirë fillë të Dokufestit normal edhe me fonde, po ata ashtu i kanë fondet se ti marrin nga organizatat të ndryshme edhe sektorit të ndryshme. Komuna, po, normal. Ndryshme është kur komuna është pak më e hapur për bashkëpunim. Po si thash, faktikisht edhe me vazhdu me atë bështetjen që e ka pas, në momentin që jekim këto padrejtësi, në momentin që jemi ma bashkëpunus me Dokufestin, mendoj që Dokufesti do të ketë edhe më shumë sukses. Këtu do të them që mendoj që ne do të, si për shembull, njëna prej pikave të programit Dokufestit është përhapja e kulturës filmit tek fëmijët. Domethënë që fëmijët, domethënë me dash filmin dokumentar, po, Dokufest, ata kanë programe të ndryshme me komuna të ndryshme në Kosovë, posë në Prizren. Si për shembull, komuna e Therandës ka programin me Dokufestin në përshkollat e fillore dhe të mesme, ku ata faktikisht e zhvillojnë programin e tyre, i japin fëmijëve se si mund të krijojnë një film, si, domethënë, pse çfarë është dallimi mes filmit dokumentar, filmit artistik e kështu me radhë. Dërsa komuna e Prizrenit s'ka pas kërkuar bashkëpunim me Dokufestin. Domethënë, derisa të gjitha këto mangësi që ka pas bashkëpunimi i komunës me Dokufestin, do t'i te kalojmë dhe do të kemi një bashkëpunim shumë më të mirë se në kaluarën. Unë mendoj që, si për shembull, që i mungon Prizrenit dhe që mundet më bo, është një Dokufesti kryon filma, dhe më nëse tash kemi një 3-4 filmat, disa prej tyre kanë marrë edhe shpërblime ndërkomtare. Edhe ajo që ka shu, për më duke se në Oscar që pat shku, ka qenë edhe me bashkëpunimin e Dokufestit me disa organizata ndërkomtare. Po unë mendoj këtu që Prizreni duhet edhe të ketë një qendër kinematografike, se nuk është vetëm e rëndësi që kemi vizitor të kujtë se do të shikojnë filmat të huaj në Prizren, po... Do të këtë edhe prodhimtari, po. Që Dokufesti të kaloj edhe një fas tjetër të kryoj një bazë ku regjisor të rinj, artist të rinj, kryojnë filmat të rinj dokumentar dhe të regojnë storjen e Kosovës. Kinemat i kenë, mi tani, po, kjo është më rarësi, kemi një kinemat funksionale. Mirë që këtu e këto, njëna nga pikat e mija për zotimet që i këmë pasë gjatë fushatës gjallore, ka qenë edhe definimi i statutit pronësor të Kino Lumbardit. Kino Lumbardi, e dini, ka qenë në kompani shoqënore, e cila është marrë nga AKP, nga Agjencioni për Privatizim i Kosovës. Edhe një kohë ata kanë dashur me privatizu këtë kinema. Edhe dim që në momentin që ishë privatizua, është ishë këthyose në parking. Por shoqëria civile reagoi shumë ashpër. Po. Me të drejtë, po, me të drejtë, edhe komuna e Prizrenit edhe asambleja në atë kohë kanë gjenë një vendim që kjo është një objekt me rëndësi të veçantë, prandaj nuk mund të privatizohet. Edhe tani është në një fondacion, por përmes gjallë në afat gjatë problemin e pronësisë së kësaj, duhet që qeveria ato të kaloj në pronësi publike. Do të thonë nga AKP-ja ta bëj një pronë publike dhe pastaj ne mund të japim menaxhim fondacionit Lumbardi, e cila momentalisht është të bën një punë shumë të mirë, nga se aty mbahen koncerte, mbahen, domethënë, festivale të ndryshme. Edhe në atë aspekt, unë mendoj që duhet të ruajmë... Aty mbahet Zambaku i Prizrenit, është Zambaku i Prizrenit. Tash ishin koncerti i Shoqërisë Kulturo-Artistike Agimi, Shoqëria Kulturo-Artistike Agimi... Aty desha të ndalem pak të Shoqëria Kulturo-Artistike, më thashë që Krenaria është... Nëse mund ta quajmë Krenari, se kohëve të fundit, viteve të fundit është degraduar, po e them si qytetari i Prizrenit, Zambaku i Prizrenit, është degraduar definitivisht.
Si do të trajtoni shëshnin kulturë artistike të Agimit, që një kohë ishte kënaria e qytetit? Po, si shumë... Po, që kishit pasur takim me po, përfaqësuesit po, dhe udhëhecit e rinj po, të shëshisë Agimit? Faktikisht, është problem se po të takime me dy grupe. Jo, dy grupe, përfaqësues, faktikisht, temi. Shëshia artistike Agimi është një ndar shëshnit kulturë artistike më të vjetra në Kosovë, do shtë edhe ma e vjetra, s'po di... Nështë nuk ka matë vjetër, dikur e 74 vite, edhe në atë aspekt është ka qenë ajo e cila nga jo ka dalë Radio Prizreni, pas të nga jo ka dalë Radio Televizioni Kosovës, Filiale Umenia Kosovës nga, ka dalë nga rallet e Agimit edhe shumë duhen institucione kulturore, bazohen në trashëgimin e Agimit. Duke e ditë këtë rëndësi, unë me njëherë, masi janë disa probleme, është një kryesi e cila e thotë që është kryesi e Agimit, edhe është një grupi i aktivistëve, ose për temi aktivistëve të Agimit, të cilët janë jashtë kësaj, edhe thonë edhe ata janë Agimi i vërtet, edhe do më thonë kemi dy grupe të cilët thonë që janë shoshnje kulturë artistike e Agimit. Unë jam takuar me të dy grupet. A keni ndikim si kryetari? Po, faktikisht. A mund të keni ndikim? Ja, i vetëm ndikim që mundet me qenë komuna, nga se kjo është qështje kulturë artistike, është që me kushtëzu fondet e ndryshme të si komuna jep, me bashkim. Dhe me thonë, zgjillin problemet e juja, hajdeni bëhoni bashkë, dhe pastaj mund të bashkëpunojmë. Po, unë mendoj që është shumë problematike, pak problemet që i kanë njerëzit në baza personale, po të gjithë duhet të kuptojnë që Agimi është një interes i përbashkët i Prizrenit, që edhe ata vetë e dinë, faktikisht. Edhe unë jam i gatshëm me ndërmjetësu, dhe më në një grupë, jam takuar me të dy grupe, faktikisht, me përfaqësues të dy grupeve, dhe ekziston një vullnet që te kalohet kjo situatë. Mendoj që në fillim të vitit të ardhshëm duhet të organizojmë një takim mes këtyre dy grupeve, të organizohet një proces gjallor për kryesin e Agimit, i cili do të pranohet nga të dy grupet dhe të zgjellim një kryesi. Se procesi ndodhi, por pra, u pranua vetëm nga grupi i ri. Po, ata që e zgjell, po. Në atë aspekt, duhet të shikojmë mundësinë se si t'i bashkojmë këta, edhe pastaj kanë qenë disa problemet që kanë qenë lidhur me ndërtesën e Agimit. Momentalisht ajo shumë pak shfrytëzohet për aktivitete kulturore. Këto duhet të shikojmë. Po, videot nuk dua t'i komentoj kryetar, po janë, nuk janë, ajo nuk është pasqyra e Agimit. Ne njohim Agimin, ndoshta edhe prindrit tanë kanë qenë atje pjesëtar, ne kemi parë fotografi dhe si ka... Në ato fotografi që janë në mure, me atë atmosferë që ishte brenda, do të kishte një kundërshtim të madhë. Nuk dua ta komentoj, po me qëtë atë në qafë të kryetarit. Në qafë të kryetarit, sepse jo pa pritë marë se përmenda Shëshirin Kulturë Artistike Agimi, sepse ajo vetë do të financohet vetë mendime në komunët gjithsesi, po është konceptet Agimit janë të pa rezistushme, kështu që i kisha propozuar edhe gjithë qytetarëve tjerë të Kosovës, që kur ka koncert Agimit vi, dhe të kënaqet me atë atmosferën. Dhe për fund, kryetar, pse duhet të vi një qytetar jo i Prizrenit në Prizren? Si dhe... Pse duhet të vi një i huaj në Prizren? A, Prizreni dhe më në ofron shumë atrakcione, po në mendoj që bukuria maja male e Prizrenit janë qytetarët të sëtë edhe mikpritja e njerëzve, domthon nga që flasim pak turqisht. Po ja saj, po. Po bëj shaka, po bëj shaka. Kjo është tradita e prezidentit. Po, ela është një nga atraksionet të gjitha gjuhët. Nga se kohëve të fundit kemi edhe shumë turistë që vinë nga Turqia, për shembull. Po në përgjithësi, domthon aspekti i mikpritjes, aspekti atmosfera e ngrohtë në qytet, gjarët kulturore që ndodhin në qytetin e Prizrenit, po edhe atrakcionet që ti kemi aty. Unë momentalisht kam i shtu edhe diçka tjetër. Janë 4 muzet që ti janë Prizren, vetëm njëna për tyre funksionon, është lidhja e Prizrenit, muzeu i lidhja e Prizrenit është funksional, të tjerat nuk janë në funksion. Do të mundohem që edhe pse janë nën, Ministrinë e Kulturës, do të kërkoj aty që këto të rifunksionalizohen
Nëse ministria nuk ka fonde për persona për gjetës për aty, ne do të shkojmë si komunë të angazhojmë njerëz, të cilët do të tamajnë këto muze të hapun 24 orë, dhe unë mendoj që momentin që bëjmë një bashkim të këtyre katër muzeve, që momentin që merrni një bilet për muzeun etnologjik që mund të vizitoni edhe muzeun lidhjes Prizrenit edhe muze të tjera, atëherë do të ketë më shumë vizitor për këto muze dhe do të kemi edhe më shumë reklama. Kjo është do të jetë një nga pikat, po kjo që është ide. Kjo që është ide, po. Po, po. Ide shumë. Faktikisht do të kemi filluar me punën këtu. Unë mendoj javën e ardhshme ndoshta jo, po mas 2 apo 3 javë do të jetë një nga vendimet ose një nga kërkesat ndaj Ministrisë së Kulturës, që të kemi, domethënë që të na jepen nën menaxhim komunës, ashtu që komuna ti merr këto muze dhe ti menaxhoj bashkarisht këto, nëse mendoj që është pa drejtësi që, domethënë, këto muze gjenden në Prizren, po menaxhohen nga Ministria e Kulturës. Faleminderit shumë që ishit pjesë e kontaktit sonte, faleminderit që erdhët nga Prizreni në këtë orë të vonë, duke ditur. Mirë, sot e keni pasur pushim. Janë këshëndera dhe ju urojë gjithë qytetarëve të Krishter. Po, faleminderit. Po, edhe një send që dashta në fund ta përmbledh unë, sepse isha vizitova Prizrenin. Prizreni ishte padyshim qyteti më i zbukuruar si vjet. Me një koncept, me një sharm të jashtëzakonshëm, gjë të cilën, edhe pse e keni bashkëpartiakun në Prishtinë, zotin Ahmeti, nuk ekziston ai sharm në Prishtinë siç ishte bërë në Prizren. Është dora juaj? Faktikisht duhet të tregoj që unë vetëm kam kërkuar se a ka kompani që është kontraktuar për vitin e ri për zbukurime, në momentin, domethënë para 2 javëve, në momentin që u certifikova. Më treguan që faktikisht po, dhe kompania ja, para 3-4 dite faktikisht filloi, ose ndoshta të shpomojnë me të datën implementimin e asaj, por ka qenë kontraktuar nga qeverisja e kaluar, edhe unë uroj ata që kanë përzgjell këtë koncept të zbukurimit. Një arsye tjetër për ta vizituar para ndryrimit të motmoteve Prizrenin, një pamje jashtëzakonisht e bukur, sidomos natën, sepse drita funksionojnë natën. Po, një stili Picassos. Po, është figurat njerëzve të ndryshme në ato figura që ishin në Lombard, në shtratin e Lombardit ishin të jashtëzakonshme. Po. Është koncepti i Picassos, si ta të leju, i kemi paraqit, domethënë pse është çfarë koncepti është ajo në websajtin e komunës para 3-4 dite. Edhe i vetëm sa më në konkurku është implementimi i kontratës zbukurimit të qytetit që e kanë bërë kompania, i përgëzoi për punën që e kanë bërë. Edhe përgëzoi edhe ata që kanë zgjedhë këtë koncept faktikisht për zbukurime. Po nuk është meritë e jemi, domethënë është meritë e qeverisë së kaluar. Unë gjithmonë jam shumë objektiv këtu, edhe zoti Ramadan Muja kur e pata marrë çelësat e zyrës i thashë që në çdo projekt që është i mirë për qytetin, unë do të vazhdoj. Edhe nëse është, domethënë, edhe ndoshta nëse kom pas në zotimet e mia, por domethënë ndërto është edhe domethënë ka qenë edhe kjo zbukurimi i qytetit. Çfarë? Do t'ju shkruaj faleminderit që ishit sonte në kontakt, kishte kënaqësinë. Ju faleminderit për tribunacion. Edhe një herë mos haroj, sot isha edhe në Prizren, faktikisht në i peshkvinë e Prizrenit i urova festën e Krishtlindjeve. Edhe në atë aspekt ju uroj të gjithë besimtarët e fesë katolike, festën e Krishtlindjeve, ju uroj lumturi dhe shëndet në jetë. Prizreni këto i ka, që i ka shumë objekte fetare, shumë njerëz të religjioneve të ndryshme, si të jetojmë bashkarisht. Edhe kjo është pas një problem. Pas një problem. Pas një problem. Bashkjetojmë. Nuk ka tolerancë, po është bashkjetes. Bashkjetes, pa diskutim. Kryetar, faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit. Shikues të nderuar, në studio kishim kryetarin e kuvendit komunal të Prizrenit, zotin Mytahera Skuka nga Lëvizja Vetëvendosje. Ne po vazhdojmë tutje, folëm për gjithsesi duhet ta arsyetoj këtë pjesë, folëm për turizmin në përgjithësi, sepse ndikon drejt për drejt në zhvillimin ekonomik të Prizrenit, mbas ato të viseve të tjera, sepse ata që vinë ta vizitojnë Prizrenin mund të vizitojnë edhe qendra të tjera kulturore dhe natyrore të Kosovës, por nuk u futëm tek problemet që i ka vetëvendosja. Nuk desha ta ngarkoj kryetarin me këtë çështje, sepse folëm gjatë ditëve të kaluara, vetëm si arsye tim që nuk harrova për ta pyetur, por gjithsesi harxhuam shumë kohë për të folur për Prizrenin dhe për punën e tij si kryetar. Vazhdojmë tutje programin me pak marketing, kthehemi në studio me mendimet e qytetarëve, do të flasim për prodhimet vendore sonte. Qëndroni me ne. Kryetar.